Shqetësuese situata këtu. Shqetësuese, po, kjo katastrofë mërë, jo shqetësuese, shqetësuese, ne s'kem ka shkojmë, ne jena tu mytë n'ujë. Është dasht m'u marrë masa për diellit, jo për shit, nuk qitet uj, nuk qitet kanali për kur t'jenë dallgë e stuhi. Është dasht për diellit, ka pas kohë boll bashkia e ata si janë përgjegjësit kryesor e m'u myt populli, ka qojmë. Mirë se bagëtit kanë kry punë, e krynë punë ato. Po kem hall me pështu popullin, mërë, me pështu familjen. Rrezikohet familja, unë. Unë vetë i pensi, rrezikohet në mu myt, s'kam ka shkoj unë. Direkt mu myt në kanal, ka të shkoj unë. Ka të shkoj. Kam punu 32 vjet me bo ni copë shpi, gjithçka ka shpia men sonte, atë si ka, se na s'jena të pasun, se me pas të pasun nuk ishim kllashkat në kënetat e bregut macë. A kupton? Ta ka të shkojmë? Kërkush nuk vjen, masa nuk kanë marrë, ja, e shikon, mushet deti me oriz, oriz, nuk mushet me miell, kollomoqi, Është dasht me i marrë masat me kohë, ata që e kanë për detyrë me e ba. Tanë populli, Myltja për shembull, Myltja ka 2 metra ujë, asi familje nuk janë aty, janë mytë krejt. E aty ardhë, tu fry, kanali, dhe në spitën në tresha që është atje. Ka të shkojmë na, na gjenë diku me shkua. O po vrasim vetën, po mytëm në ujë, po ç'a ndreqim, ç'a ndreqim. Pse nuk ndërhyhet? Kush? Pse nuk ndërhyhet? Po ku ta gjejnë se me gjetë, me ditë, pse nuk ka plas argjinatura diku tjetër, ashtu. O a kanë bo me dashje, kanë myllë portat atje në bregdet, portat atje, i kanë myllë si mos t'ikun peshku e të bien në det, po të kenë peshkatarët peshk me hangër. A kupton, ku është gjenja? Ku është gjenja kriminaliteti i këtij shteti? Shteti i ka fajin dhe për të drejtat e mia, tu fillu s'pari të të miat, mrapan edhe të popullit, unë nuk më dhimet shpirti më rëbac, po s'kam me ka me fol, me ka të foli, se thot mylle, mylle thot, mos fol, po tham more, unë qa kam men dhe qa është e drejt me e fol, do të flas, pushkatim, le të më pushkatojnë, se kam problem fare, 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 unë kam hallin e familjes, Mytën fëmija në ujë, se bagëtit kanë kry punë, me pula, me derra, me lopë, kem kry, qatë pasuni kena na, na s'kena ma. A kanë kam një mjetet tani me... Mjetet absolutisht, në rast se vjen një avion prej Amerike, e bjen zhavor e gur, se për ndryshe këto, t'ja shiko, e shikon, shef kam, ja, një kamion kje atje, një s'ka vëqan të u bo, asi sënd, asi sënd në botë, asi sënd, do bjen shi, Ka koha jena në dimën na, nuk jena në korrik e në gusht, se nuk ka reshje, ka reshje, se dimni duhet mi u përgatit, para përgatit, na kena qenë në mal, edhe i kena qit vadat e kullimet i kena bon gjatë periudhës verore, për të shpëtuar ato pasuni që i kem pas në mal. Po në fushë, si dihet si mushet, me nërë me thonë, i dhime pëshurë në kaman, të mytet. Qa të bojmë? Pik! Ju falenderoj.